Se nuk mendoj që mundum na me hop urën atje pa dashur me të liu këfori. Se ajo do me thonë që ti kime pas përplasje më ushtar të këforit. Dhe unë përmendoj që këfori të shtunën në një farforme, atje të i thonë që po ushtrej, që ka ushtrejshin ata aty rrishin, i këshën qita auto blindat, i këshën qita auto blindat dhe të qështuar, shfar trajnimi i bëshin ata aty. Ata s'bëshin trajnim, ato kusht, kusht menën që ka bo trajnim, së ka e din që ka të kanë thonë ata. Pse mërë mër astret me qëtë qasje, trajnim është edhe me ne e që aty, po, me qyrë so rrinë. I shashku edhe në nesër, po. Po shko edhe në nesër, unë ku menu që ushtëria është diçka ma seriose, trajnimi është e akë diçka ma seriose, që i kërkën do virulitete fizike pak matë maja se të mijat, për qaqë nesër bona ushtari i këforit, edhe ta një semsheli ure, natyrisht e qili. Pro, ajo ke një kërsnim, ajo ke një kërsnim, i cili tha që, si kur në të nëndën, unë s'lo me dole a nej, s'lo me qeli ma shumë se që po t'lo unë me qeli. Dhe tash, si më thonë, kjo na e bunë një problem. Kjo është një problem, një mesar që ti nëse dëmë me kalu urën, ki mu përbol me mu, që i bjenë s'ki me mujtë me kalu, në sens. A është kjo drejt, këshin thonë do, a mos po lypim na diçka ma shumë se që ka bota demokratike, a është ura simboli bashkimit a ndamjes, këtë të jëmë, si me thonë, poezi e prozë, të cilë nuk kemi nevojë mjë përgjigjë, po, është kundështë do parimi demokratikë, edhe kundër asoj faktit që sërbët atje nuk është t'i rëziku shqiptari. Nuk është t'i shku shqiptari atje mi re, asë mi u bo kur gjë, pse kalujnë me kera anej, kur gjë me rëzikësh me zbojtë situata me ta, ka ura se kalujnë në ka dy vene tjera, po, pra nuk i rëzikon kur gjë ma shumë. Por s'po dojnë me t'lonë me bo. E tash, pëse s'po dojnë me t'lonë me bo, kjo është pak ma problematike. Dhe më nuk besoj që faktori, që argumentimi i bashkisë ndërhumtore, që prishet situata sigurisë, është i drejt dhe i sakt. Argumentimi është veç politik. Pëse s'po dojnë me t'lonë për arsye politike, është i diçka të cilin besoj që mund dhe me diskutu, ose me hamensu gjithë. Dikush mund me thonë, s'po dojnë me apë këta du të qeverisë. Dikush tjetër thot, si me dhonë... Po do më ja hek vetës. Po do më ja hek vetës, po do më morë... Tash, imagino ta këtu mund më naqu gjithë ka, që dhe është e vërteta nuk pedim, edhe rëfimet, pëse s'po dojnë me t'lonë, është dalojnë nga kompet e ndryshme. Ermarë se nuk e zgati. Jëtë. Nuk pe zgati pe kry. Unë e këzona kërë zgati. E kom parasysh që i visari nuk ka full alo, dhe shkoj një ku e gotë. Pra nuk pe zgati. Pra, a hop urën, është shumë rëndësi. Për mu prapë thëmë, ma rëndësishme me anisme me ushtu aktiviteti, në qovë se hopët ura, edhe të të ashtë si me thonë mo, asë mund është me shku atje, në veri, asë nuk mundën me hopë ato burektoret, qebaptoret, pompat e benzines, më shtu qarkullimi, me ne që efekti është i kundërt. Pra, qysh po hopët është me rëndësi dhe që farë rëthone. Dhe unë tani mendoj që, si me thonë, në prapë besoj që Albin Kurti nuk e ko plan me zbatu që atë asociacion, nëse i këshim pas hapjen e urës edhe qito efekte tjera, unë besoj që i më Kosova nuk, për një me, nuk ishtë dosh me full për pakot njët të asociacionit. A ishtë dosh Kosova mi adresu kërkesat politiket sërva atje pu? A ishtë dosh Kosova mi ojeb një, si me thonë, një vetë qeverisje, si me thonë, a diçka pu? Pa ishtë dosh me konë që aja autonomia që e ka jeb ploni bërako në Gjerman, menoj që s'po. Se për ndryshe, kur farë kuptimi s'ka mu qelë urat, as mu qelë postat, as mu qelë pompat e benzinit atje, as mu qelë dyqanët, as kur gjë, në qofë se ti përfundon në qatë asociacion, që e ke nënshkru. I cili këtë to ishbën. Ishbën në realisht, në realitet ishbën. I bën ndryshe. Pra që kjo është e normal, edhe... Tani ka pas të besoj që të gjithë e din të kolekt tonë që ka pas edhe diskutim me mbim modalitet që është mund të më qelë ura. Pra modalitetet mi pas një ato si në shesh Prishtinës që dirigjohen nga këforit, cilat hapet me një afat saktum kohor, me një afat në byllet e gjithë ato. Edhe ato e kësha po diqka. Pra edhe ato e kësha po një hap për tutje, sepse dhe jo i kish diku ma shumë. Mu më ka shqesu shumë ato i mazhët këforit, dikush tjetë, dikush mundët mos mi lidhë, po një më konë gazetar edhe kumë po që ka ndodhë atje, bashkë më konë gazetar, filostar, edhe gjithë ditë më kanë që në Mitrovicë. Aty ka posë, edhe për leshet moja,
edhe gjithçka. Dhe më thon ajo konst që situata e ron që nëna ton nuk guxojmë më kthy. Nëse smunum bashket me ecë përpara, në çat situat nuk guxojmë më kthy, se kthehesh 20 vjet mrapa. 20 vjet mrapa. Edhe që kjo është normal. Dhe ç'a është më e keqja? Tash po thojmë kështu hapet ura. Nëse nuk hapet ura, dhe nëse qëllimi i këtij manovre ka qenë çaj që ka thonë jo vetëm ky miku nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që e citoi Dardoni dhe që lezova sot, po e tha edhe presidenti i Kosovës, nëse na ty fol për fitore afat shkurte dhe për humbje afat gjata, atëherë kjo s'ka efekt. Pra, në qoftë se kalkulimet politike dhe elektorale janë t'ju përshkru mbi urën, atëherë kjo është e tmerrshme. Kjo pastaj nuk është më, si më thonë, kjo është, në qoftë se e kështu pos, një farë lloj patriotizmi, ta themi, hapjen e urës, synimin me hapë urën, kjo është kone kundërta. Kjo është kone kundërt, nga se qëllimi i politikë dhe me mashtu shëtarët e Kosovës, mi thonë s'pa mlojnë se unë e kësha hapë, që unë e po shpesoj qiso, unë besoj që Albin Kurti ka me tentu me hapë urën, edhe ndoshta para zy tjetër se kapitali më i madh politik i tij është dashur me kon kjo në këto katër qeverisje. Katër vjet qeverisje, katër thash duke qoftë, 14. Jo, katër qeverisje i vjen që ja, edhe katër arkë me qeverisje. Jo, ma, po bën vaki ato se di unë se përcaktoj. Bën vaki, por shkon realizimi i madh, si më thon, vallaj më se hap urën, nëse hap urën dhe integron veriun i dashmi, ja dhon, më zgjat dorën.